Atëherë u rikthyem në studio dashur për të vazhduar bisedën me mysafirin e sotshme. Do flasim si që ceka me një dizajnere të re në moshë, po sidoqoftë karriera dhe bagazhi i saj, vetë se flasin tash më shumë. Kam në studio sot Arsime Bajramin, të cilën kam shumë kënaqësi që kam sot me mua. Përshëndetje dashur, shumë kënaqësi të kem sot në emision. Përshëndetje edhe prej meje, faleminderit shumë për ftesën. Jam e kënaqur shumë se të jem prezente sot këtu. Një dizajnere si që ceka re në moshë, po sidoqoftë unë e di dhe nga bisedat që kemi pasur edhe nga njoja jonë më e hershme që vetë se kemi mjaft vite me dizajnin apo jo, dhe me modën. Unë falë vazhdo. Jo, s'ka lidhje, lirisht lutemi të tregon dhe audiencës që ta kemi pak shumë një pasqyrë se si nisi rrugtimi dhe dëshira jote. Unë rrugtimin e kisha prej nga e vogël. Mami im ishte një robaqepse dhe nuk mund me thonë që nuk kam pas një uri të mjaftueshme për dizajnin. Gjithmonë e kisha idejen se një fustan i mirë mund të krijohet nga një skicë e vogël që pasan mbas një kohë mund të realizohet nga një njeri që e don punën dhe t'jeti përkushtuar në punën e saj. I marrë në mendje para shumë dizajnet e tua të para, ndoshta ose ato skicat e para? Po, normal, po janë do skicat thjeshta shumë që tash kur t'i kujtoj më vjen fakt çudi me ndryshimin me gjatë rrugtimit tim. Goxha ndryshim apo jo? Normal shumë. Si vazhdoi tutja rrugtimi? Ke qenë dhe studente këtij drejtimi apo jo? Unë mora që shpat me folja dhe më herët, unë isha në tek i Zecure, në fakultet dhe në vitin e tretë mora çmimin e parë për modelizëm. Pasanej mora pjesë në ekspozitë të madhe në Paris, që kish me krejtë nxënëse që kemi pas çmime. Ati kishte edhe dizajner shumë të famshëm, botëror, po ta ofertat punës në Paris dhe në Holandë. Por gjithmonë isha në dilema a të vazhdoj në Paris apo të kthejna në vendin tonë. Por mendoj se tani ka arrit dhe teknologjia shumë. Nuk kemi nevojë të largohemi prej shtetit tonë që të bojnë në emër tonë. Si që shohim edhe prej shumë shembujve të tjerë të cilët mbarojnë punë që nga këtu apo Kosova, Shqipëria dhe kanë treg edhe gjithatë. Nuk ka lidhje tani nga cili vend je, por ka lidhje kush je dhe çfarë punë bën. Kualiteti punës. Po dua di pak mbi eksperiencën në Paris, sidoqoftë sepse dizajnere e re besoj që ka qenë diçka shumë madhështore kur shkua dhe pa ndoshta edhe kontakti me dizajnerë të tjerë dhe ofertat kur të ofruan, ishte diçka e bukur besoj. Shumë e bukur, normal, dhe ne ishme në ekspozitët të Diorit, Iris Van Herpen, ishin do dizajnerat që ndoshta veç në ëndër më herët i kishajnë me gjunu, që tash që u bën një realitet. Kur t'i kujtoj, dua t'jem prap atje, të vizitoj sfilada. Ashtu, e sa koleksione kemi pasur deri tani dhe sa prezantime? Çdo vit tek Izete kena pas ka një sfiladë, ka një koleksion. Gjithmonë kena pas mini koleksiona, deri në vitin e tretë. Do me thonë, vitin e dytë, tretë kena pas ka 5 veshje, vitin e 4 për diplomim e kena pas 20 veshje për temën e diplomës. Por tani masën e vazhdova në Prishtinë, punova pak, tek Valdrin Sahiti, një dizajneri që njohim gjithë bota. Punova atje një vjet dhe mendoj se dhe vlerësimi i vetës rritet më shumë kur punon te një dizajner. Nuk ka lidhje vetëm puna, sa ka lidhje edhe praktika. Çdo ditë mësojnë asene të reja, ndoshta dhe për një vajzës të vogël, kur e merr e ndreq një kukull për fustonin tonë, janë do detaje që një dizajnere i kap. Si ishte puna atje? Çfarë thua more më së shumti me vete? Sa ishe në Prishtinë? Ma shumë me thonë puna e praktikës, se prej një fakulteti nuk mund. Te Izeti kena pas edhe shumë praktik, po prap se prap puna e biznisit. Nëse tash e kisha hap një lokal më herët, para se me punu dikon, nuk mund është me ditë dhe qysh ecë procedura e punës. Kështu që na e kena pa dikon, ashtë shumë më e mirë me punu një herë, pastaj me hap lokalin tanë. Atje merreshe kryesisht me fustane apo të rara që dhe me dizajnet atje? Dizajnet e fustaneve, këto sene. Me që po përmendim lokalin, së shpejti do na hapësh apo jo dhe një lokal tëndim në Kumanov. Po, në muajin shkurt, me parin shkurt, e kam hapjen e lokalit, kështu që të pres edhe ty. Me shumë qef. Lokali quhet Blears apo jo? Po, Blears. Na tregon pak se çfarë do na ofroj ky lokal. Pikës pare dua me cekë se emri Blears ka ardhur
motra ime quhet Blerina, kështu që e kena bu një kombinim të emrave të dijave, Blerina dhe Arsime. Kështu tek Blearsi unë dua të kam fustana dhe të gatshëm momentin kur të vjene dikush të ketë për me njëherë fustan. Por më shumëti doa t'i kushtoj rëndësi dizajnave të mia. Kualitetit tem punës dhe në detajin e fundit. Kur thua dizajnove të tua, do kemi vetëm, le themi, koleksione që do prezentosh të tuat personale, apo do kemi ndoshta edhe kërkesa nga klientët që duan të? Do kemi edhe kërkesat klientit. Për dëshirës si cilit klient, çfarë doje, normal me idejt edhe të mia, që dua jo me marrë dikush me më tonë në që shtu du, gjithmonë kisha pas qef mja ka dzu edhe mendimin tem, që shkish dalë ma mirë. Është rëndësishme pësoj edhe këshillimi me juve, sepse e dini më mirë ndoshta ngjyra dhe stili apo dhe qepja kujt i rrije më mirë. Normal, menoj se unë për qatë sen kam studiu, edhe e kisha preferu pak njëre një komunikim me dizajnerën, pas taj të fillojna në qepja. Është e lehtë kjo pjesa? Nuk është edhe që lehtë se ti nëse ja rekomandon dhe pas taj asajt nuk i pëlqen ashtë do detaje ndryshe, po mundohem me bot leta me kalimin e kohës. Do kemi fustane për raste elegante, apo jo? Për, le themi, ahengje të ndryshme, evente të ndryshme, po ashtu do kemi edhe fustane nusërie, nëse nuk gaboj. Po. Do të kemi fustanet nusëris, koleksionin e parë kam bo për fustaneve të nusëris. Gjdo ditë na e kena andër më do të që ajo ditë mas mirë për gjdo ditës që kalojna. Kështu që atin kam kushtu rëndësinë e partë edhe të lokali jam, do t'jetë hapja për koleksionet me vella. Do të është koleksioni i pari fustaneve të nusërisë, kjo që të nga prezentosh me një shkurt apo në hapjen e lokalit. Sa pjesë përmban koleksioni? I kam bo vetëm 8 vella, për shkak premtimit kohës, nuk isha premtim kohës më shumë, po mendoj që jam përkushtu në gjdo detaj të ati fustanit. Vetëm dua që njerëzit të shohin paka shumë punën e vellave. Po pse u drejtove edhe tek fustanit e nusërisë? Ishte dëshirë ndoshta e kamotshme apo e pa të nevojshme? Jo, e kam pas shumë dëshirë gjithmonë të punoj me vella. Edhe doja ta bëja koleksionin e parë, për shkak që në fakultet edhe në punë nuk kam pas shumë punë me vella, e kështu që do shta me bon koleksionin ta me vella direkt të lokali jam. E si ndryshon, le themi, procesi i dizajnit, procesi kreativ me fustanet e tjerë të rasteve të veçanta dhe të fustaneve të nusërisë? Besoj, diçka më ndryshë duhet të jetë, apo jo? Po, e vërtet, duhet jetë për shkak që vellat normal janë për ditën më të rëndësishme, edhe i kushtojnë vëmendje më shumë, po jo që i kena milan anësh dhe fustanet e tjerë. Korsetet, une gjdo fustan ka me bu me korseta, jo me lanë shembull veç vella mu duke bukur. Nuk ka lidhja është vella, është fustan ndryshe. Dua që t'ja japë përkushtimin maksimal dhe tjerave fustana. Nuk ka dallime është veç pse vellë edhe fustan... Rëndësia është njëjtë për të gjithë. Procesi do mu kanë maksimum për të krejtë. Edhe vëmendja po ashtu tek të gjithë njësoj. Do kemi të fustanet të gatshme, apo jo? Qoftë edhe fustane nusërie dhe fustanet të tjerë. Do të kemi të gatshëm, për shkak ato që janë të koleksionit tem që i kam bon, ato janë të gatshëm, momentin që dikush e ka ma për gute këse, mi pas fustanet gati. Do kemi koleksionet të tjera në vazhdim, apo të tjera do vazhdojnë ndoshta bazë kërkesës së klientëve? Jo, une kam fillu dhe me koleksionet e reja që tash, po nuk më merë menja se muj mi më rridej me në shkurt, me fillimin e shkurtit, po në stop do të kam koleksionet reja. Ke filluar me të tjerë të fustaneve të nusërisë, apo dhe të linjave të tjera? Linjave të tjera. Do thëmë për fustanet të tjerë flasim? Po, kena gjithë shka do me thonë, në stop në momentin që kanë më kry vellat, kena me bu fustana ndryshe, po gjithmonë janë krejt me korseta. Të gjithë janë me korseta? Po. Pse? E di që po ashtu është një nga preferencat të tua, apo jo, edhe pjesë më ku më së shumë t'i punon, janë dhe korsetet, apo jo? Dhe korsetet, po. Unë gjithë fustane e baj me korseta, do me thonë punën teme nuk du me pas do një fustan që nuk ashtë me korseta, kështu që mendoj se korsete e formon trupin më mirë. Pa mërë parasysh qëfar dimenzionet e trupit janë. Gjithmonë korsete, linjat e trupit janë ma perfekt. Nuk du me bu një fustan veç pëse është ndoshta ma i lejtë
me bu pa kurset. Nuk ka lidhje koha, ka lidhje unë e dua të duket bukur fustani. E si e balancojmë estetikën dhe komoditetin të një kurset, sepse nga njëherë dinë dhe të jenë ndoshta pak të parahatshëm ose si ja dalim që dikush të duket sa më bukur, po edhe të ndihet komod në kurset. Të ndihet komod, e vërtet. Nga pomja e jashtme, një kurset duhet të duket që të jetë i fortë, por në trupin e njeriut të jetë i shlirë. Kështu që më varet gjithçka prej materialet. Materialet i vendosme që t'janë më të buta, por nga larg të duken të forta. Unë kursetet i baj më shumë me tylla. Kjo preferencë jotja, dëshira, apo e shen ndoshta ka arsye të Kam tjera? pa dhe dizajnerë të famshëm që i bojnë kështu që menoj që ato e kanë mërry më shumë që jona me vazhdu veç në procesin e lehtë. A me tyll, domethënë është proces pak më i vështirë, është shumë i vështirë, po mendoj që është shumë i bukur për trupin e njeriut. Materialet e tjera, ngjyrat, cilat preferon më shumë të krijosh? Më varet, për ngjyrat, shembull për vellat, gjithmonë është ngjyra e bardhë, po për ndryshe... S'ka rastisur të ne akoma që ndrojë, sepse kemi parë në për internet, rrjetet sociale shohim dhe ndojnë po, ato i ndryshojnë, po natën ajo hala. Kështu që për ngjyrat e fustonëve, më varet edhe prej karakterit të njerit, që shishkon, pamjes fizike, gjithçka janë sene që ndryshojnë. Nuk kam preferencat të ngjyra, me thonë vetëm ngjyrën e zezë, ose kam dëshirë të luajna me ngjyra. Edhe në koleksione që do na vinë, më thonë do kemi ngjyra të ndryshme. Po, ngjyra të ndryshme, por koleksionin e morëm si shembull do një lule, do një diçka që të na masanej mujna me ndryshu me ngjyrat. Gabimet më të shpeshta që bëjnë dizajnerët apo dhe vetë klientët kur kemi të bëjmë me korset, sidomos cilat janë? Prej online-et, më shumë të që këna rastisur janë masat, sepse morin masa vetë ose tek një rrobaqepse e thjeshtë. Momentin që i kena masat, kur të dërgohet fustane, kena probleme masat, nuk i binë sakta. Por atë nuk është gabime nëse na si punëtori e kena bon, po është gabime që nuk e kanë bon masën që shduhet. Tek pjesa tjetër, e shohim në online një fustan që shduket bukur, po na trupin tonë duhet edhe karakterin tonë duhet me përshtat me atë fustan. Kështu që më shumë e preferoj kur t'jena me bu një beset. Një konsult fizike, kur jemi të pranishëm fizikisht aty. Edhe une muj me pa trupin e njeriut, karakterin, qëndrimin, gjithçka ka lidhje te një fustan që shka minet në trup. Me që përmendë masën, kemi ndonjë këshill apo diçka që mund të na tregosh se ndoshta si mund paka shumë ti kemi më parasysh masat, si mund të masin veten më mirë? Kemi ndonjë... Po, normal, na dizajnerët masme pak më ndryshe, çdo cep të trupit. Por juve e kisha preferu një mas gjoksit, belit, vitëve, që janë më standarte, pasani une i ndreqe vetë masët, se unë e punojmë edhe me patron. Janë pjesë që nuk mujmë të qaru këtu në emision, po janë një procedurë shumë e gatë. Dizajnës, me sa e di unë, tashmë kemi filluar në mënyrë të digitalizuar, mund të themi, procesin krijues, si e shpjegojmë të? Për shkak të kohës, premtimit të kohës, unë i baj një skicë normale, vetëm me pa se çfarë fustani do të realizohet. Një linjë, ose fustani ngosht, do detaja që vetëm me pa. Por kështu proces të gatë të ilustrimit unë nuk e baj. Kështu që është dikush ka shkolla private që mirën vetëm me këtë pjesë. Janë dhe brushët që ka më dokë si një 3D, një fustan sikur e kiti vesht. Por me atë pjesë mirën më shumë ilustratorët. Më thonë, të këti bën, le themi, skicën e parë apo skicën e thjeshtë? Po, vetëm një skicë thjeshtë që me pa kliente që shka mu realizu fustanin. Nëse do dojmë diçka pak më detajuar, do mund të kemi ndonjë shpjegim? spjegim? Po, normal, ka me pas shpjegim, se unë kam dhe bashkëpunëtore që bojnë me skica 3D, kështu që me ilustrim mirën dikush tjetër në lokalin tonë Bjarës. Dhe më thonë, e kemi dhe atë pjesën? Po, e kena, po, veç do me thonë, ati për ati nuk ashtë. Normal, duhet një proces ma i gatë, se ajo kërkon shumë kohë dhe i të realizohet. Të ilustrohet tamam si që do duket fustani. Po, si të qoftë, e kanë opcion po, e kena të bëjnë për pjesën. Qepjen kush e bënë? E bënë ti apo ka të tjerë që e bëjnë? Ka pjesën ma të rëndësishme e baj une, korsetet.
Po, mendoj se kam dhe punëtore që tash, dhe ato, por gjithmonë do t'jem une aty. Gjdo pyetje, gjdo sen të lokali jam duhet më bu, gjdo punë duhet më orë të une, mës me dalë pa une në fustan. E sa është të vështirë kjo pjesa edhe të pyetesh, edhe në bashkëpërgjegjësi për çdo gjë, edhe koleksionet, po ashtu edhe klientët, po edhe qepjen vet. Shumë është e vështirë. Edhe prerjen e patronit, donjëherë është koha. Tham 24 orë janë pak për një dizajnere që i ban krejt qëto vetë. Ama menoj që është një sen që nëse e do, kemi ja dalë. More vendimin për të kthyer për të hapur lokalin. Besoj gjë e nevojshme apo jo? Kërkesat normal gjithmonë ekziston, kemi mjaftueshëm besoj kërkesa, po mendojnë që bëre hap të mirë që erdha apo jo ktheva. Po, unë jam shumë krenore me këtë vendim që e kam marrë. Gjithmonë e kam pas ëndër fillimisht të hap lokalin në vendin tim. Pas një kohë menoj që normal, kena mu zgjeru. Ka nisur vetë ndoshta kërkesat, bisedat, pyetjet? Pasi besojeve se kanë dëgjuar paka shumë njerëzit që do hapet lokalin në Kumanov. Sonte është hera e parë unë që po tregoj për lokalin. Normal shoqënia e këto kanë dëgju, po publikisht nuk kam thonë asnjëherë se kam dashur me lanë si surprizë për vendin tonë, po menoj se tana që tash është koha e duhur. Është gjithçka gati për hapjen apo kemi edhe detaje? Po, kam edhe do detaje në lokal. Interjeren me ndreq, po menoj që janë sene të vogla. Por veshjet i kemi të gatshme? Po, veshjet janë të gatshme. Para shumë sa do i kemi, sa do na prezantohen, sa do i kemi të gatshme atë natë? Vellat janë 8 dhe modelet të gatshme do të kam 20-30. Janë të gjitha edhe ato krijime të reja nga ty? Jo, kena edhe të gatshme që nuk kam punuar unë të ka. Që nuk e punuar, po domethënë janë të ardhura. Të ardhura, po. Si do e përmbledhje le të themi filozofinë apo atë që blears mendon ta sjell tek njerëzit? Unë mendoj që do të kushtoj më shumë të rëndësi strukturës në brendshme. Pas asaj pjese do të shohim strukturës së brendshme e ke fjalën për lokalin? Jo, kam fjalën për korsetet. Për korsetet. Më shumë të do të kushtoj vëmendje pjesës të korsetave, të linjave, ngjyrave. Me që jemi të korsetet dhe i kemi me aq shumë dashuri, do kemi ndoshta ndonjë linjë veçmas të korsetave dikur? Nuk e kam menduar, por ndoshta. Ndoshta. Se për momentin janë vetëm pjesë e fustaneve që punon. Po, vetëm pjesë e fustaneve. Gjithë ky rrugtim, të mira dhe të këqija të veta, lartë e poshtë, cila ka qenë diçka ndoshta sfidat ose diçka më sfiduese që përmban qoftë që nga fillimet e tua deri tek hapja e lokalit, sepse nuk është gjë e vogël as pak. Unë sfida kam pasur normal, isha shumë larg familjes time, por mendoj që çdo sfidë kam menduar ta marr ta kthej për mirë. Nëse çdo njeri, çdo dizajner bën gabime, çdo ditë, ndoshta kena, por një sfidë e çdo gabimet mund të realizohet me punë më të mirë. Kështu që çdo sfidë kam kthy për mirë, po kam pas edhe mbështetjen e familjes shumë. Mami u ka në rroba qepse që gjithmonë e kam pas afër vetet. Normal familja gjithmonë. Ajo pjesa besoj ka ndihmuar shumë apo jo, edhe nga përvoja, edhe nga mbështetja emocionale, po edhe nga puna fizike. Shumë, gjithmonë unë kur kam bën diçka dhe kam thonë, a mund m'ja dal, gjithmonë kam pas njerëz nga vetë që më kanë thonë vazhdo se na jena nga ty. Po e afrohemi fundit të bisedës, po gjithsesi dua të di edhe një dy pyetje le të themi të vogla. Do kemi ndonjë koleksion që do na prezantohet, flasim veçmas lokalin, ndonjë tip pasarele apo koleksioni që do na vijë veçmas, edhe tek fustanet e nusërisë, jo vetëm, po edhe të fustanet e tjera, sa mundohemi ti qëndrojmë besnik edhe vetës, po ashtu edhe ti përshtatemi ndoshta trendeve të kohës. Për një sfilat dhe një koleksion, mendoj që me kalimin e kohës dua të marr pjesë dhe në përbot. Po kësajt kena mjalon kohës se nuk di krejt sigurt, për pjesën e fustanove, prap se prap, më peceke çdo detaj i mundshëm prej meje kam maksimume. Po,
sepse gjë e rëndësishme për dizajnerët t'i shndrojnë besnike apo jo. Po, Gjërave të veta, preferencave të veta, ideve të veta, po gjithsesi edhe trendet pak a shumë shpeshherë din të futen në mes ndoshta dëshirës së klientit edhe te lokali jam dizajnerës. më shumë kam dëshirë që tash me bo për jo vetëm klientit çfarë do. Nëse unë mendoj se ajo dëshira e klientit nuk ka moralizu në trupin e saj që duhet, më mirë nuk e kisha morë me bo hec si punë. Nuk e bën si punë fare. Jo, mendoj se nëse më del keq, më mira mos me bun heq. Pse edhe me mundu një njëre, kur ideja jeme është në maksimum që ka me dal keq fustane. Nuk du me morë si pjesë unë me bun atë fustan. Përmende që në të ardhmen, sepse edhe nuk dyshoj, do kemi zgjerim edhe të lokacioneve, ndoshta të lokalit, sepse lokali do funksionojë edhe online, apo jo? Po, do mund të bëjmë të porosi edhe online edhe gjitha ato, po gjithsesi do zgjerohemi edhe me lokacion fizik. Ku do dëshironim të ishte zgjerimi i parë apo tutje? Dëshira ime e parë shkon në Prishtinë. Normal, e kam mendu dhe si opcion Shkupin, por mendoj se në Shkup jena shumë afër. Vetë se jemi afër, po. Shumë afër, nëse një dizajner është ka me arrit majet e mia, mendoj se Kumanova shumë afër Shkupit. Kështu që kisha dashur edhe në Prishtinë me hap një lokal timen, por pas një kohë. Unë falenderoj shumë e dashur që erdhe sot, ke gjetë kohë dhe mundësi t'jesh me ne vërtet në si që t'kisha, si gjithmonë, edhe shumë suksese në hapjen e lokalit dhe gjithë punën që do bëni. Faleminderit shumë, shfrytëzoj edhe më herët, të pres me shumë kënaqësi. Me gjithë qef do jem dhe unë aty, ndoshta edhe provoj ndonjë fustan, nuk e di. Po, gjithçysh. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ty. E tash të dashur, kaq prej neve edhe për sot dhe për këtë javë në përgjithësi, ne rishihemi sërish të hënën në të njëjtën orë. Mirëmbëjtje dhe fundjavë të këndshme.